Në fillim ish kryeministri Berisha dhe më pas Basha thonë se opozita nuk mund të hyjë në zgjedhje me Edi Ramën kryeministër. Me idenë e largimit të Ramës pajtohen edhe aleatët e Bashës, por nuk janë dakord me idenë e bojkotit të zgjedhjeve. Dashamir Shehi, kreu i LZK-s, thotë se vota është e vetmja mënyrë për të ndryshuar realitetin aktual politik. Ky personazh që drejton sot Shqipërinë ka shkatërruar bazën e zgjedhjeve. Kjo është e vërtetë. Edhe si të thush për të bërë zgjedhje për të qenë, duhet me e largu këtë njëri. Edhe këtë ka thënë edhe Zoti Basha. Me bërë zgjedhje edhe me tanket këtu, spanjolle, greke, me njerëz me armë në përdor, edhe me bërë zgjedhje. Që një zgjedhje do bëhen. Mbi nevojën e procesit zgjedhor, shprehet edhe kreu i Republikanëve, Fatmir Mediu. Çështja është që shqiptarët kanë nevojë shumë të kenë zgjedhje të lira, të drejta dhe të ndershme, ku qytetarët vendosin se kush drejton nivelin lokal apo nivelin qendror. Rama ka qenë manipulator me zgjedhjet. Sa kohë jetë Rama në pushtet, nuk do ta kemi këtë klim për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Të pyetur për mundësinë e një marrëveshjeje të re, duket se ka ndarje mes dy aleatëve të Partisë Demokratike. Dashamir Shehi është i prerë në përgjigjen e tij. Pas historisë hidhur që patëm me një marrëveshje, të marrëveshje naive, që këtu vënë një 3-4 ministra e një 10 drejtorë që s'bën asnjë punë, që edhe nuk mund të bënin, edhe si kur të ishin burrat zotë. Legjës pati kohë për të verifikuar, për të qertifikuar, që i gabim e rëndi, Zotit Basha. Unë mendoj që do të apërsërisim. Ndërsa Mediu është pro një marrëveshje të kësaj natyre. Në qofë se një marrëveshje synon për të mbuluar këtë realitet papranueshëm, apo për të krijuar raporte të cilat do thonë janë preferenciale për individ ndryshëm, unë mendoj që këto marrëveshje janë dëmshme. Çdo marrëveshje për të garantuar zgjedhje lira të ndershme është padyshim një marrëveshje mirëpritur. Për largimin e Ramës nga posti kryeministror, Dashamir Shehi e sheh vetëm këtë rrugë. Cfurgë që automatik ne nuk përdorim. Që një qytetarët shqiptarë, nëse ky i ka mërzit, duhet dalin dhe të reagojnë ndaj kësaj çështje. Jam i sigurt që ditën që do reagohet seriozisht, me mira njerëz në pjatë, ky higën edhe higën me kohë biles ky edhe ajo banda e tij. Ndërsa kreu i Republikanëve kërkon stabilitet brenda rallëve opozitare. Ku opozita nuk mund të jetë, si themun, një mundësi për tipur dhe zbritur se cili si pas interesit momentit, por duhet jetë një opozit e qëndrushme për interesat e qytetarëve për të ndërtuar shtet dhe jo për të marrë pushtet.